të gjithë këtu mire me politikë në jashme. Ne dim edhe si i vinte Abazovici me misionin e ti dhe qarë duhet bënte për të afruar, për pranuar projektin. Nga kardë për Balkanin e hapur, ideja fillestare. Prim nga kardë. Nga kardur? Kardë nga Demdemaqi. Nga Demdemaqi, të cilin në ato vite kure e hapi këtë ide e kam pështetë edhe Sali Berisha. Dhe ishte pikë klutë Ballkanin. Po, po, shiko, Ballkan. Dhe pse ambasador nuk e pranon në çështetet e Zeka? Do vetëm një korrigjim vot, ambasador, një korrigjim. Ideja e Ballkanit hapur është dhe më tej, më përpara. Po, eksakt. Që është nga vetë Komisioni Evropian që fliste për një zonë kompakte ekonomike të Ballkanit perëndimor dhe fliste për integrim rajonal dhe pastaj integrimi nga rajoni blok shkote në Evropë. Ideja e parë ka qenë në 99-ën. E ka George Soros në New York Times. Edhe kjo ka qenë një projekt duke menduar që për Ballkanin. Albin Kurti pas ka qaç fuqi magjike me minu Ballkanin e hapur. Jo, por pastaj kur kaloi Milaim dhe këtu dhe ambasadorit ta bëj këtë, sepse njo në thellësi çështjen e integrimit të mos Ballkanit perëndimor si rajon, pastaj kur kaloi nga një projekt ekonomik në një projekt politik, këtu filloi problemi. Pikërisht, se si ishte, kishte, po ajo ishte kryesoria, sepse ata bën marrëveshjen e nishit të treve, dhe pastaj ka thënë të tjerë ti panelit një sekret diplomatik, që po e citoj një njeri, dy njerëz gjallë, njeri është në Hagë, Hashim Thaçin, po e citoj Hajreddin Kuqin, ish ministrin e drejtësisë dhe zëvendës kryeministrin e Kosovës. Kur ka ardhur në vizitë Clintoni në Kosovë, privatisht, këtyre dy njerëzve ka thonë, merrën në ju me ndërtimin e shtetit, ne merrëmi me punët e jashtme të Kosovës. Sepse, pa e gjynjëzu Rusinë edhe njëherë, nuk mund ju të antarësoni në organizatat ndërkombëtare. Dhe ata që gjynjëzojnë në Rusinë dhe Serbinë jemi ne Amerikanë, nuk jeni ju shqiptarët e Kosovës. Kjo është bised? Bised në treshe që Clinton e ka bërë me Hashim Thaçin dhe me Hajreddin Kuqin. Qa du me thonë këte? Grida, jam shumë i sigur të ke po filmin e BBC-së së vdekja Jugoslavisë. E ke po Albrightin kur shkon në Moskë dhe merë ministrën e punëve të jashtme dhe e qonë në opera për ta bindë që duhet me bombardu e Serbinë. Dhe ju e dini fare mirë që Jelcini i tha po bombardimit të Serbisë. Në heshtje, nuk jemi ne ku me ditë çfarë faktorës që e po e minojmë jo Ballkanin e hapur, jo të pahapur. Albin Kurti po tregohet politikan konfrontus me perëndimin, fyz dhe poshtrus, e ka fy Grenellin duke qenë nivellet më të larta, une nuk shtrijem, ka thonë tavullin të Grenellit, një, e ka fy Blinkenin në dy. A Mirja ka bërë? Për Mirja, po më bërë ambasador. Une kur ke qenë ambasador, une ka mujtë ty me të rejtë si individ, po jo ambasadem. Po jo, nuk është puna është. Po institucioni nuk fyjet. Është njësoj si një moderator që mban anë, edhe Grenelli, duke marë përsi, për që ti ishte në një punë shtetërore, bëri punën e lobistit për Vučićin, kjo nuk i falet, dhe këtë nuk e falimit, nuk e themi ne, po këte e dënojnë edhe në shtetë bashkuar të Amerikës, kjo është hapur, edhe në shtetë gjithë anë bëjnë këta. Kjo që thoni ju, se shë ajo është akusa që i kanë bërë ata, ne nuk e duham Borrellin se mbajnë anë, ne nuk e duham Lajçakun se mbajnë anë, se duham Brigelin se është naiv, Grenelli e shtrijet e burë, kjo është temë shumë e mirë, Grida, për arsye se ardhja e Grenellit në shpinë e bardhë si një i dërguar special i presidentit Trump për Ballkanin, sipas New York Times-it, është vetë ofruar nga Grenelli që ma jep mua Ballkanin. Domethënë nuk ka qenë në planin që të jetë një njeri që të njifte zonën dhe të kishte një zgjidhje për të. Ai sigurisht i shërbente presidentit të tij dhe kërkonte. Pra, ai që e mbron, shiko, ambasador, kushdo mund kërkojë që të vijë në filan vend, a në filan post, po kur merret përgjegjësia për ta vendosur këtë aty e ke marr përgjegjësinë politike. Ne analizën deri këtu e bëjmë, nuk e bëjmë deri si përfare se si e vendosi ai. Flasim si logjik. Logjika është kështu, nuk ndodh kjo sepse janë proceste shumë institucionale, po gjatë administratës Trump
kishte një person me shumë energji si presidenti, i cili kishte vizionet e tij dhe kërkonte që individ të caktuar i bindur që mund të zgjidhin problemet. Pa, është kjo mënyra e rregullt? Kjo nuk është mënyra e rregullt, ashtu si kritikoi presidenti që mund të ishte sekretari i shtetit ose të ushtrisë vetëm me një SMS, domethënë nga Twitteri. Të pushoj. Këto nuk janë gjëra normale dhe ne nuk po flasim për këtë gjë. Për Trumpin nuk po Trumpin se hoqi edhe sekretarin e shtetit dhe të mbrojtjes me Twitter. E shkarkoj. Domethënë, a janë normale këto gjëra? Nuk janë normale. Ne po flasim për një gjë. Dhe analizën që ka bërë ja Zeka, se kam shumë respekt, po dua ta shpjegoj këtë, është dua të them këtë gjë që në vetë analizën që u bë për marveshjen e Washingtonit, vetë shtypi Amerikanë, analistët më të mirë e thanë këtë gjë, që ky ishte një proces pak i sforcuar, sepse edhe presidentit për të arritur i dërguar i ti special, i vetë kërkuar nga Grenelli, që ma jep ti Balkanin, ke artikullin e New York Times. Për arsye sepse dështoj ndarja kufive, dështoj dhe këta po të mbani mënd, pasi dolën nga kancelaria Merkel, vajti miku jon, imi dhe i Zekës, vajti dhe takoj ambasadorin Grenell. Cili mik? Presidenti tha që pra, në ditën që u thanë, që mboti, po e ke kronikën e gjitha, vajtën dhe u bënë. Miku im nuk është, po presidenti im ka qenë. Miku im është, edhe presidenti nderuar i Kosovës, do me thënë, këtu u punua me një linjë paralele, edhe këto janë gjëra që e quan që edhe sot, vetë Grenelli, se po e bëjmë shumë ero për këtë gjë, ka mbajtur dhe ka punuar për shumë dhe unë them njansisht të kontribuoj në zgjidhjen e kësaj nevoje të domosdoshme që perëndimi kërkon të zgjidhim i dy shteteve të cilët kërkojnë të futen në bashkimin Europian. Pse? I ka thënë para disa muajsh Hitler, njësoj si që ka thënë Putini, e ka quajtur Zelenskin, edhe kënë në Twitter, i keni, i ka thënë ati Kurtit Hitler. Këto janë, edhe tani, vetë merë dekoratën më të lartë dhe Vučići, bën deklarata e rëpasere duke thënë që Serbia, vetë promovon të gjithë kongresmenët sërb në shtetë e bashkuarët Amerikës dhe kërkon votat në Ohio dhe në Pennsylvania. Nuk është, unë mendoj që Kurti ka drejtë. Pas hapsirës publicitare, do hidhemi pak sa ke një momentum që në Shqipëri po bëhet, le të themi, pjesë e analizës për hershme. Flasim njërë për parimet e mëdha dhe themi SBA, Bashkimi Evropian, politika makro, geopolitika, atyre tjerë, dhe në momentin kur diçka, si që po analizon tani ambasadori, kur diçka nuk na shkon brënda kësaj shkak pasoj kësaj logike, që na tirët ndryshe, na dhe moment në themi prit, flasim pak tani për individet, se kjo ka qënë kështu, por ambasadori që erdi nuk e bëri kështu. Këtu ambasador tani në hapet një gjep tjeder, i ri, i politikës jashme, i cili nëse ka ardhur momenti ose jo, dhe kjo është pyetje imja, sigurisht, neutrale e gjitha, që vënde të Balkanit apo të Evropës, nuk ka rëndësi, të vënë në dyshim politikat e mëdha nga individet që nuk e di ka perandoria e madhe, po them metaforike, se kë ka sjell këtu dhe se ka ditur se çfarë po bën këtu, kjo është një trajektore e cila në fakt politikën shqiptare, analizën e politikës dhe të brendshme shqiptare, shumë shpesh e ka vendosur në një kaos jo të vogël.